Megjithëse një vit më parë është dënuar nga gjykata e Tiranës me 2.6 vite burg për vjedhjen e gruas së ish-drejtorit të policisë Ardian Çipa, Rozalina Konomi është arrestuar sërish, vetëm pak ditë pasi kishte dalë nga qelia. 41 vjeçaria që është kthyer në tmerrin e frekuentuesve në qendra tregtare në Tiranë, mund të quhet gruaja kleptomane, që mendon vetëm për të vjedhur. Viktimat e saj janë gratë, e cila shfrytëzon momentin kur ato janë të pakujdesshme dhe menjëherë Konomi ndërhyn, duke i vjedhur çantën e dorës apo portofolat. Një vit më parë, viktimë kësaj gruaje është bërë bashortja ish funksionarit të lartë të policisë, Ardian Çipa, të cilës i vodi nga çanta një sasi lekësh. Për këtë vjedhje, Rozalina u dënua me 1.6 vite burgim, për shkak të gjykimit të shkurtuar, por pasi ka kryer dënimin në 17 nëntor 2017, gruaja kleptomane ka dalë nga qelia. Vetëm 2 ditë më pas, ajo ka shkuar sërish në ambientet e një qendre tregtare dhe ka bërë goditjen e radhës. Më konkretisht, Konomi ka vjedhur çantën e dorës dhe një telefon iPhone 6 të Vera Gashit. Kjo e fundit ka qenë duke pirë kafe kur ka vënë re se i mungon dhe çanta e dorës. Gashi me njëherë ka denoncuar vjedhjen. Pas vëzhgimit të kamerave ka rezultuar se gruaja që kishte vjedhur çantën ishte ende në ambientet e brendshme të kësaj qendre tregtare dhe më konkretisht po priste në stacionin e jashtëm të autobusit. Rozalina Konomi qëndronte ulur në stacion kur punonjësit e sigurisë dhe më pas kanë njoftuar policinë. Tashmë prokuroria e Tiranës ka kërkuar në gjykat masën e arrestit me burg për kleptomanin Konomi. Ndërkohë një herë është organi akuzës do kërkoj edhe kryerin e ekspertimit psiqik për të, pasi dyshohet se kjo grua vuan nga mania e kleptomanisë. Konomi është arrestuar dhe dënuar shumë herë nga gjykatat e vendit, dhe për të, prokuroria kërkon kryerin e një akti ekspertimi mjeko-ligjor.